Kryebashkiakja e Parisit, Anne Hidalgo, notoi të mërkurën në lumin e Senës për t'i treguar aleatëve që do të marrin pjesë në lojrat olimpike se uji është i pastër. E veshur me rroba banjo, Hidalgo notoi bashkë me disa zyrtar të tjerë, në mesin e të cilëve edhe shefi i Komitetit Organizativ të Olimpiadës, Toni Estangut, dhe zyrtari i lartë qeveritar i rajonit të Parisit të Madh, Marc Guillaume. Hidalgo tha se lumi ishte i mrekullueshëm, të notosh në Senë, disa e kanë ndërruar, disa nuk e kanë menduar se mund të ndodhë, dhe ne kemi bërë të mundur këtë, shkroi më pas ajo në Instagram. Pasi ndalese prej 100 vitësh, aleatët do të zhyten vetëm pas pak ditësh, gjatë lojrave olimpike. Noti në Senë do të jetë i hapur për publikun që nga vere arshme, tha po ashtu Hidalgo. Uji i Senës është konsideruar i sigurt për notë kohët e fundit, pas testeve të përditshme, tha ministri e sporteve të Francës, e cila ka qenë e para që ka notuar në lum javën e kaluar. Organizatorët e lojrave olimpike të Parisit kishin planifikuar prej kohësh që të zhvillojnë garat e notit në ujrat të hapur. Vitet e fundit janë investuar rreth 1.4 miliard euro për ta bërë Senën më të pastër. Lojrat olimpike do të zhvillohen nga data 26 korrik deri më datë 11 gusht. Sena do të luajë gjithashtu një rol të madh në ceremoninë e hapjes, pasi parada e kombeve do të zhvillohet atje me varka.